Kujdes situata po del nga kontrolli. Alarmin edhe sot balli kombëtar në një konferencë shtypi. Për ballistët situata aktuale politike është e jetë tensionuar. Sipas tyre, lëvizjet e fundit të pushtetarëve bëhen vetëm për të larguar vëmendjen e opinionit nga realiteti, sipas ballistëve i zhytën në korrupsion, mungesë rendi, prostitucion dhe drogë. Ballistët thanë se qeveria nuk mund ta mbajë me barrin e qeverisës së vendit, ndaj ajo duhet t'i jap dorëheqjen.